Për sa i përket Komisionit Prokurimit Publik, ne kemi bërë qartë mendimin tonë që në atë kohë. Njërë ky që një ligj, një kod i panevojshëm, ky ishte një institucion brenda kryeministrisë, ishte bërë me vendim Këshillit Ministrave, mund të rrinte fare mirët. Edhe kjo lloj teorie që bjerë ligj këtu për të mbuluar gjithë pisligjet e Këshillit Ministrave. Kjo është shumë e gabuar për parlament. Ne nuk jemi në atëherë e kryeministrit. Ai zotëria duhet marrë përgjegjësinë e vet atje, sepse ky ligj nuk ndryshon absolutisht asgjë. Këto njerëz do jenë shërbëtorë të kryeministrit, siç ishin edhe para këtij ligj. Ligji nuk është se i bën pavarur, që do kenë në një hapësirë tjetër për të kontrolluar diçka. Kështu që unë gjykoj që ky institucion mund të qëndronte më dinjitos ashtu siç ishte përpara. Do të ishte edhe më i kontrollueshëm, fundit ishte një levë në pranë Këshillit Ministrave. Po të ishte për mua do ta kisha hiq fare, sepse u bë vite që nuk lua asnjë lloj roli. E di ku lu rol, edhe ju gjithë e dini më mirë se sa unë. Lu rol vetëm kur brenda një tenderi janë dy ortare, dy shërgji që kush ta kapi tenderin, vetë ky mekanizëm punë. Kjo ka ndodhur vetëm me këtë qeveri dhe me qeverinë tjetër. Po ky ka qenë funksioni i këtij komisioni vasi gjë më. Po të ketë bënë një punë të mirë për shtetin shqiptar, të kenë kthy ato gjëra që ishin hajdutligje, halal, dhe jo këtë organit kishin, po ta kishin bërë një 2 herë më të madhe. Deri sot këtë punë kanë bërë. Kështu ju nda mbyll komentin për këtë punë këtu. Tash të vim që jo çështja tjetër që u diskutoj këtu. Bëhet çefi zoti kryetar që biket dakord që do t'i mbyllin këtë lloj forme të koncesioneve. Vetëm që s'bëhet çefi që kjo punë ka 5 vjet këtu, po e diskutojmë. Dhe ka 5 vjet edhe kjo është shtyrë nëpër kalendat greke, edhe shtyrë deri ditën kur të marrojnë ato pare që ka Shqipëria, mos e di kanë datë gjitha, heqja kësaj forme koncesioni është vetëm një prallë thjesht për propagandë. Unë e di fort mirë që edhe koncesionet e qeverisë vjetër nuk ishin fort transparente. Bilës nëse doni me ditë, atë koncesionin e Rapiskanit famshëm do ta kisha mbyllur unë i pari vetë. Sepse dhe ajo është një formulë abuzimi është mbi biznesin shqiptar. Ju nuk e bët, me thënë drejt. Por mbi atë abuzim që u bë atëherë keni shtri 100 fishin e këtyre abuzime gjatë gjithë këtyre viteve. E keni shtri në të gjithë sektorët. Dhe ajo që thoni pasaj për hidrocentralet nuk është e vërtetë. Është një formë klasike të japën për hidrocentralet, krejt ndryshe nga kjo që ka bërë kjo qeveri. Kjo është e drejta koncesionarit si shtet. Të japi ujtin, ai të fusi parat. Hidrocentralet nuk fusin bord shtetit shqiptar. Të japi ku e diun minjerën, ai të nxjerrë mineralin. Ai të fusi parat. Këto ishin forma koncesioni që i dhanin zhvillim vend. Sigurisht që kanë 100.000 metra për ambientin, po si për mënyrën se si mund t'janë dhënë, por janë dhënë, ama janë dhënë me garë edhe këto. Edhe dini fort mirë që për një pru futeshin garë 3-4 firma, ka qenë e pastër gara s'ka qenë, mundet që s'ka qenë. Por nuk është kjo formë koncesionare, kështu që ideja që ju keni dhënë 300-400 edhe ne po japim 20, është e gabuar. Ajo qeveri që ka qenë përpara ka dhënë ja 3-4 nga këto që thonin shërbime, por mund të janë të gabuar, unë do t'i kisha mbyllë gjitha. Por ama do kisha mbyllë dhe kisha bu shkelbin ti lloj hajdut ligu pasi lloj precedenti që ka 5 vjet. Edhe ka një tipit e ka futur në borë Shqipërinë dhe për 10 vjet të ardhshme. Në cilin vend ka bërë vaki që të mos jetë dhënë një koncesionar normal, pa vetëm ofertë të afrume nga një individ i vetë. Janë dhënë 3-4 rrugë, asnjë s'është bërë deri më sot, as i metër. Shifrat janë të tmerrshme. Jemi anku kot për atë rrugën e kombit. Shifë se sa e ka shifrën kjo rrugë e re që do bëhet 30 km midis fushës. Shifë se e kanë ato 60 km me 2 karregjata që do të bëhet rruga e arbërit. Edhe me gjithë se janë harxhu disa para deri më sot. Shifëni se sa i kanë rrugët të gjithë segmentet tjera, të bëme me ofertë. Janë të gjitha abuzët pastra. Mos flasim pasaj për stadiumin, për teatrin që bëhet kjo gjurmë. Prandaj kjo formë koncesionaresh, t'i lejmë ato pasaj, shëndetësie, jo ilaçet, jo spitalet, jo dializa që janë bërë, asnjë nuk ka një formë të rregull ligjore, që t'jetë bërë me garë, që t'i ulet çmimi. Vetëm këto janë marrë atje në dargët ku hajnë dargë ministrat. Kjo është forma e koncesionit. Ta thash, po t'jetë për mua ato vjetra do t'i hek. Se nëse bep të atyre është vazhdu të villet 5-6 vjet në mënyrë galopante. Është po t'i marrë shifrat është 10 fishi kjo që është dhënë në për këto vite. Ta thash. Kështu që dhim ke kjo që është e fundit fare të që
puna e teatrit që është bërë publike. Jo se është gjëja më e rëndësishme, po kjo është edhe paketorsh. Se kjo bëhet në djetë të diellit, mes ditës, mes Tiranës, dhe bën gjithë sikur se kuptoj. Bën gjithë sikur na duan Shakespeare-in e Hamletin, na dashkan teatr të ria. Thusi ure, i vetmi që ka vlerë aty është teatri i vjetër. Po tjetë për të ria, shumë vatra kultura bëhen sa dush, po që përket Shqipërisë. Aty e thjesht problemi është për të rëtu një 6 kulla, për të marrë tokën e shtetit, tokën e qytetarëve të Tiranës, për t'ia dhënë 2-3 biznesmenëve. Kjo është e gjitha, edhe nuk ka, unë nuk besoj që ka budalla në këtë sallë, apo jashtë saj sallë, që nuk e kupton, që ka 20 vjetë që Edi Rama, i gjumon e saj të sot toke, për të bërë ato graticela, njerë me ca deputet tjerë që keni ju, sot me ca të tjerë, dhe të gjithë bëjnë sigur këna që i ka shpikje më e madhe, dashka ta bëjë Shqipërinë me teatr. Si që bërë Shqipërinë me stadium, i ke shqipin e qëfar shëmtire është. është një supermerkat që ka një fushë futbolli. Kishte 18.000 vetë, 22.000 merë kjo stadium i famshëm. Asi gjë, vetëm kanë bërë i kull 30 atje. Asi gjë më të evo. Edhe shëmtun gjithë atë ambjent atje. I ka dalë si hund, hotelit, muzeot atje për parë. Kjo ishte shpikja që bërë, ka të bëjë dhe me teatrin, do dalë një blok në mes Tiranës. Edhe të gjitha këto, na shiten për shpikjet mëdha financiare, për zhvillim, për modernizim. Kjo është modernizimi i Afrikës. Afrika zhvillohet që. Një dorë qeveritarës, me një dorë biznesmenës, vjellin ati që i ka të kru Shqipërisë, bëjnë të shëmtira që janë bërë deri më sot, edhe këtë që në zhvillim. Kjo është vjellje e pastër, pur fare. Edhe nena ka kopë paktën të reagojnë. Ju po i votoni, po i mbuloni, po i jepni kopertur sa në lloj situate. Do vi dita që do dalin të muhabet. Nuk është se do i ndjerën ne, po ato që i ndjerën, po ato që na vazhdojnë të huajt, se do vrasit mendje një ditë, nga vinë gjithë këto miliona në i vend fugaresh. Që është ky vend më? Që për të bërë një sjellës 2 milion lyp lek nga banka botërore, për të bërë një copë rrugë, lyp para, nga fondet ndërkombëtare. Kur të vika puna për pallate 200 milion që i pas kanë parat vetë. Po kush e hakën lloj prallë mes Europës? Ta thash, ky vend s'ka para për të një rubinet. Kur vika puna për 30 kaç, 40 kaç, i gjën nga parat. Edhe ju më doni që atë janë budallë, e nuk po na hetojnë ne. Prandaj unë do ju ftoja që të reflektojmë se këto janë tema të mëdha, do ngelen shumë vite përpara këto. Edhe gjysma atyre gratë-qeleve do të ngelen si varrez aty, mes Tiranës, siç ka ngel një atje përballë kishës, që ka 10 vjetë që rrin aty. Që kjo është situata. Unë ju ftoj, me që e pasi të ju kryetar këtë dëshirën për ta hequr atë ligjit, hajde ta heqim një ditë më parë, sa ashtu siç thonë ju, do ta heqim 2019-ën, s'ka më para që ne hequr parat. E s'mbet më gjë. E gjithë ky pasaj është një bisedë bosh. Ju falenderoj.